Vera, Vera! Mos paraqit një onë. Për atë shpinë e juj në dreshtë më kumë atje. Me fjallë tjera ju ka ranë sakica në mjaltë, Vera! Kisme të peshesim shpinë. Ishin do banesat mira në matë. Ja këshin blenjë një osarës me njëherë. Fatmir? Fatmir? Fatmir! Miku imi dashtëm, e pashtë të letë dhevëm. Në patë nëjtë një muhabet në qysë me Fatmir. Herën e fundit që kënë katon, më tha që të shpi që e kujdes për ta, për du me ta falë ty. Për që të djallë të astreti që ki. Shpi besrysh më qenja qikës dhe mesës temë. Është zoja shëherit si din këtu. Po asë në katonën tonë, asë më tonë, kur nuk ka ndodhë që baba me alon shpin qikës. Nuk e në shkru. Shpia është e jemja. Po me gjithë e kime pagu shtrejtë.